Latifi rikthehi pas një pauze për arsye dëmtimi, si është forma juaj? Normalisht kom stërvit që një javë me skuadrën, edhe njëm komplet i gatshëm për sfidën me Partizanin, gjithçka është okay, shpresoj që ta shfaq nivelin edhe në fush. Në tradicionin e sezonit Partizani nuk ka mundur asnjëherë vazhdim. Do të vërtet kjo është një pozitive për skuadrën shqiptare? Kemi punuar gjatë gjithë javës, domethënë për këtë gjë që të marrim rezultat maksimal, normalisht siç e tha edhe profesori, ne futem gjithmonë për rezultat maksimal dhe shpresoj që të arrijmë këtë gjë. Ndeshjet të tjera si kjo e Partizanit gjithmonë Latifi e ka gjetur vetëm në klasifikator. Është momenti i duhur përsëri nesër në Pasan Arena për ta bërë një gjë të tillë? Shpresoj që po, do ta hap maksimumin dhe pastaj nuk e di çfarë më thon. Shpresoj që të jetë ashtu, që prapë mund të jem vendimtar ose të jem një lojtar i cili ndihmoi skuadrës. Në propozuar fitorin e trofeve në Lezhë, është ndoshta mundësia më e mirë për të fituar patin kupën e Shqipërisë, domethënë. Unë me Skënderbeun s'kam fituar asnjëherë kupën dhe shpresoj që këtë sezon dhe synimet e mia janë që të paktën ta fitojmë kupën e Shqipërisë dhe do të bëjmë maksimumin e gjithë skuadra, besoj që të arrijmë këtë objektiv. Keni nisë kështë një mëtë dhejtu se klubit për qënë për sezonit dhe vitin arshma, po? Jo, të më drejtën nuk kemi nisë ndojmë bisedim, sepse jena alon në fazën matë fështirë të kampionatit dhe jena duke me ndu vetëm për ndeshjet e radhës dhe nuk po kemi ko që të mirem me këto muhabete, por mendoj që ka ko për këtë muhabet dhe do t'ja lëmë kohës. Dëshira ju është jeni për sikur se do të nis apo do shihemi atje? Kjo nuk është në dorën time, kjo është në dorën e drejtuesve, kështu që nuk e di, ata duhet më pyet. Faleminderit. Faleminderit.